Një aksident i rëndë shënuar pas ditën e së djeles në aksin rrugor Elbasan, Peqin. Si pas informacioneve të para, mësot se dy makina janë përplasur me njëra tjetre në fshatin bishem në afërsita Elbasanit. Si pasoj e këti aksidenti, kanë dërruar jet një vaj stet vjeqare, ndërsa 5 personat të tjerë janë plagosur rënd. Automjeti që po uthon të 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 vjeqara ishte me targa nga Kostivari i Majqedoni Soveriut. Makina e vogël me targa të huaja në të cilin po uthoni nëna dhe dy fëmijet e saj humbi kontrolin dhe u përplas me një tjetër makinë që po vinte në krahun e kundërt. Policia dhe ambulanca kanë mbërritur me një herë në vendin e ngjarjes, ndërkohë që autoritetet po punojnë për zbardhjen e këtij aksidenti. Përplasja ndërmjet dy makinave ka qenë aq e ford, sa që njëra prej tyre ka përfunduar mbi barrierën e rrugës, siç mund të shihet edhe nga pamjet.